Profesor doktor Hysen Xhaja, që e kemi edhe dekan të Fakultetit Ekonomisë këtu në Universitetin Vitrina, i marim një mendim të shkurtër në lidhje me temën e sotme. Përshëndetje, profesor. Përshëndetje, faleminderit. Cili është mendimi juaj për barazinë gjinore? A ekziston barazia gjinore të paktë në Shqipëri? Fatkesisht, jo. Nuk është pozitive që vllafin e parë e themi jo, por do pranojmë një realitet që është për mua i hidhur. Shumë gjëra kanë ecur mbar gjatë këtyre 20 vjetëve të demokracisë, ndërsa në drejtim të raportit meshkuj e femra, ose më saktë asaj që ju pyetët barazisë gjinore, në mendimin tim, ky është individual, problemet s'kanë evoluar. Edhe nuk ka pse të zgjatemi shumë, po të kemi parasysh vetëm faktin që sa përfaqësim ka femra në institucionet tona të zgjedhura, për shembull në kuvent. Shoqëria civile, organizatat jo qeveritare gjithmonë punojnë në këtë drejtim dhe ende se kemi arritur 30% që ne kërkuar. Fatkesisht, unë nuk jam fatalist, nuk them që nuk ka për të arritur, por me mentalitetin maskilis që ka shoqëria jonë, është vështirë të realizohet kjo kohët standart europiane, po themi. Sepse fatkesisht, shoqëria mashkullore thot nuk ka barazim me gruan. Ne nuk kërkojmë barazim, buri me gruan, po barazit të drejta, është vendimarje. Pikërisht, kjo është shumë e rëndësishme. Sepse funksionon ky sistemi i demokracisë europiane që ne aspirojmë këto, krijon barazi në mundësi, në të drejta. Masanaj, sipas aftësive që ka çdo njeri, ai realizon qëllimet e tij, ëndrat e tij, kështu me aspiratet e tij. Por në këtë po kërkojmë, kjo do të thotë që baza ligjore do ta garantoj atje ku problemi i kësaj barazisë gjinore zgjidhet me bazë ligjore. Do të thamë, pjesëmarrja në këshilla, në parlamente, në zgjedhje të ndryshme, në universitete, për shembull, në drejtimin e fakulteteve, rektorateve, kështu, pavarësisht se konkurrojnë, por duke qenë shumë të imase maskiliste, kupton? Nuk e krijon këtë hapësirë. Merr karakter formal. Edhe aty ku ka hapësirë ligjore, konkurenca është formale. De facto, është mungesë civilizimi, që të tërimi, po themi. Që na mbetet shumë punë për të bërë në këtë drejtim. Ndoshta duhet të ndryhë edhe ndihma e psikologut. E mendoni kështu? A besoni se psikologu ka të bëjë me përpunimin e mentalitetit të femrës? Edhe të mashkullit një kohë. Natyrisht, absolutisht, po mashkulli është shumë patriarkal. Unë jam vetë mashkull, një moshë që e kuptoni. Akoma kene vazhdo në zonat saktura që femra të quat si pronë. E burit. E mirë, po kjo mentalitet fatkesisht gjenë në segmentet saktora shprejen, në një minë rrasë tjetër. Kjo është gjë shumë e vend, shëvëteta, shumë e. Ne po ecim mëritet në shpejta në disa drejtime të zhvillimit, po këto jemi mbrapa. Me sa duket është problem interesash, po jo me sa duket, po është problem interesash. Sepse një karrike sa të konkuroj. Varësisht ja kryon mundësin për të konkuruar. Se mund të konkurat. Vjen një femër, konkurat me 4-5 meshkuj. E ta bëjmë si një konkurs studentësh, ose një vendi pune, që të dhjetë se kush do të fitoj, po konkursit bëhet në një formale. Shumë probleme kemi ne. Ka shumë probleme. Nuk ka shumë probleme gjithë jeshtë. Me gjithë atë, pa pesimizë, po unë shpër keqare, sepse ne imi i bresë që e kemi kalu një situatë të rëndom në raport me femnën, edhe nuk duhet lejuar që të vazhdoj femna shqiptare e pa përfaqësuar. Ndaj për këtë duhet të punojmë të gjithë. Faleminderit. Faleminderit.